Edhe pse presidenti i ri Hashim Thaçi është betuar tash e 2 javë në zyrën e kryetarit të Ferizajt, akoma është fotografia e ish-presidentës Atifete Jajaga dhe afër saj ajo doktor Ibrahim Rugovës. Foto të tilla gjenden edhe në zyra të tjera të komunës. I pari Ferizajt, Muharrem Sfarqa, tha se nuk e ka problem vendosjen e fotografisë së Thaçit, por një gjë e tillë duhet të ndodhë pas një sinjali nga presidenca. Ka një rregullore për zgjedhjen dhe vendosjen e fotografisë të presidentit, e cila ka një numër 19 thye për 2011, e cila e përcakton qartë edhe mënyrën e vendosjes së fotografisë, dhe e cila është fotografia si dhe formatin. Kjo nënkupton që sekretari i përgjithshëm i zyrës presidentit formon një komision për të përzgjedhur fotografinë. Më vonë përcaktohet, domethënë është përcaktuar formati 16:20 i fotografisë dhe kabineti i presidentit i dërgon fotografi të cilat duhet vendosen në zyrën e kryetarit. S'ka asgjë të panjohur këtu. Unë nuk di te ku ka shku ky proces, as nuk e di cila është fotografia që është përzgjedhur. Unë kam akoma fotografinë e presidentit Rugova dhe të presidentës Atifete Jajaga. Kjo nënkupton që në momentin që arrin fotografia, unë natyrisht do ta respektoj rregulloren për vendosjen e asaj fotografie. Sfarqa tha se vendosja e fotografisë së Hashim Thaçit nuk do t'i paraqes kurfar emocioni ndryshe. Ai thotë se pavarësisht që i takon një partie tjetër, presidentin e Kosovës nuk e konsideron më njeri të partisë rivale, por kryetar të popullit. Ushtrimi i funksionit të kryetarit të komunës nuk ka të bëjë me emocione. Absolutisht ato nuk e njoh mos si PDK, e njoh vetëm si president, dhe jam institucionalist, sikurse edhe LDK, që është parti institucionaliste dhe që i respekton të gjitha elementet e shtetit. Ndryshe, derisa pushtetarët e Ferizajt po e presin sinjalin e presidencës për vendosjen e fotografisë së Hashim Thaçit në disa zyra të komunës, ku ishte vendosur fotografia Atifete Jajagës, tashmë ajo është hequr pa ndonjë urdhëresë.